Zonja e zotri, miqt e mi e miqt të tatet me Adelinën, mirë se erdhët në emisionin festiv të vitit të ri. Ishte një vit i çuditshëm. Dhe për këtë kam ftuar zotrin përballë meje që ta diskutojmë. A ishte vit i rënd në aspektin politik, ekonomik? A është menaxhuar shteti i Kosovës si duhet? A është menaxhuar pandemia, të cilën i kam ikur, nuk e kam përmendur deri sot? Ku jemi me UNESCO? Ku jemi me integrimet euroatlantike? Ku jemi si shtet? Si do t'i menaxhojmë të gjitha problemet që i kemi trashëguar nga viti i kaluar? Si është puna me kolapsin ekonomik, i cili po përmendet edhe po pritet, nëse kemi një cikël të vazhdueshëm të zgjedhjeve politike, si që është përmendur disa herë gjatë këtij emisioni? Qokimëre! S'po të pëlqen, a? E qka po dënë ti? Po dënë me kënu! Me kënu? Oke, okay, hajde kemi me shku me kënu. Miqtemi, mirë mbrëma dhe mirë se vini në edicionin festiv, edicionin e vitit të ri të emisionit të tatet me Adelinën. Do t'jetë komplet ndryshe nga ajo që jemi mësume, po deri sot do t'kemi muzikë, do t'kemi valle, do t'ketë këndim, do t'ketë befasi pa fund. Dhe kjo është vetëm për mos harruar që unë jo me dëvërtet ajo Adelina Ismaili që i kanë thonë mjeshtri skandalit e tjera, tjera dhe pëse sonte s'ka skandalit. Ju e patë kush është musafirja ime për sonte dhe nuk është rasisht. Kemi pas një regull në edukim në familjen tonë, nana në kam su kur mos me i lavdru vetën, apo dikët familjes. Në këtë rast timin, motrat e mija. Dhe sonte, me krejt knacin, une do t'a theja të regull. Jo, pse është motra ime Zanfin Ismaili, por... Ajo është një vajzë të cilën do të dëshiron të gjithkusht ta kishte pranë. Nëse ka diçka me cilën unë, si person e si ftyrë publike, krenohem, është kjo princesha sugarica jo në vogël Zanfina. Pse nuk më ka ndodhë njëtën time me më turpnu dikon, edhe pse mua pak problem me më turpnu, se unë e kryu vetë atë punë edhe ju e dini. Por vetë si karakter ka qeni tilë, sa do që e kam lutë me i thyrë regullat, të cilat njerës primitive pa të shkollum e të shkelo në fytë nga jeta i kanë vënu në Kosovë, pastaj gjithë ata e kanë imituar saksisht këtë Zanfin Ismaili, prej flokut e buzës, derit e veshjet e kanga, atëherë nëse ka vajzë që i ka ikë me i hapë gojtë e të fliqurve, ka qenë Zanfina Ismaili, për mos mi kriju familjes vetë një moment keq, të unë ka qenë e kundër ta unë në gjdo moment, kom kriju kësi momente. E mbaruar në fakultete, diplomuar me dy vende, pune, bukur e gjatë, edhe me një 20 e kusur vjetë, karierë shumë sukseshme të kangëtarës pas vete, karierë cila në asnjë sekond s'ka përngjon karierën e kërkuj dhe kjo shumë e rëndësishme të potencoj, është po, Zanfina Ismaili.
edhe base nuk është mirë që për e thëmë këtë ja ka falë Zotin një pamje që prej se ka lindë lakmoj, po ka i herë në nau dhe babau i jepin në fund, edhe pse unë e kom dashtë me dhona ta në fillim. Zan, mirë se erdhe, Zan. Mirë si u gjeta, faleminderit. Kur gjë? Qa me të thonë? Në ke skuqve që... që të ma guloshin që ma ke premtu. Ja, bë, sonte e kena ndryshe, se sonte unë e ty t'i voj pytjet. Edhe kër i përmene surprizat, e kom pytje surpriz, nuk kanë me t'pëlqy, po leda ja okim për të shpia. Qu? Qka? Ti ndrojnë a venet. A po, edhe venin, a? Edhe venin, tani unë e rrisha të. E, thonë kur korejtë, është korejtë të derin fund. Derin fund, a? Po, pishkoj sonë të derin fund. Hajde. Që e ka donë mëj? Hajde, shojmë. Hajde. Pytja por. Ho, ho. Jo, pretë që kjo është e butë që ka vinë tjera, jo, po të ngutë si ka dole. Kape, se kom nevoj me ma pru dikosh. Hajde. Që ta shti. Do benzina, do qka ka qyru. Pytja por, kur kimi a lindë një pitam një motrë? Qka? Zip që s'lash me kërgjane. Sonte kom ja lindë një piton një motrë, vetë jo, valin qka di une? Nuk di për zotin Zanfin, nuk është që s'po munona me kapacitetet mija. Pa i kur do në zoti, po shpresoj që 2021-ën me krye dhe atë punë. Okej. Okay. Pytja e dytë, gjithë, këndesht me të vetë. Po ma si sonte, jena të rëthekume me kamera, është natë e viti 3, është jena në fest. S'kom gudzun shpe. S'kom gudzun shpe, është... Pse, apo këtën që im nalë kamera, mu morë vesha? Ja, nalën djemët, kur që djemët nalën. Kom, të leta a faqja bo. Po, kur do mu nalë, mës me na tërturu, që gjithë shka me konë perfekt e organizu me derin detajnë e fundit. E para, kur gjë so perfekt? E sakt? Po, heq. A që ato thuja vetit? Thuja vetit, unë e vetit, po ja thamë, po... Ti mi ke organizu pi emisionit par, edhe ajo dihet, më ke ndihmu me musafir e me krejtë se në fillim. Kur e firësha dikon me marë musafir në emision, me snajper delshin. Zanfina mi ka kry në fillim. Pika e dytë, jo, largë jena na pi perfektit. Shqyër që e kom under atelien e grande kurin e dodo, e treta s'komunal kur. Sot jo më gjallë kom e lupi juve. Edita, nalju, please. Ate qa po më vetë. Nalju, please, aman. Qa po më vetë. Po, heq, gjithka do të me kom perfekt, u kry gëzuar. Qërë, tash, në album tem të parë, pi tekstit të parë, derin të fundit, krejti i pa të shru. Po. Po tash, kër e këna bo dizajnin e albumit, se atëherë në konë me kaseta dhe CD-a. Krejt emrat e tek shkruzve i ke shkru të kolegve. Asni emën jotë, kërkun emën jotë nuk figuron të asni tekst i shkrum. Këto publiku kur nuk e ka ditë për herë të parë për e bëj publike. Kom haru mu fyrë. Po, ke haru, ajdim se, jo, modestie të prume, për jo anës tonë, spjegua e publikut pse. Pse e ke bo? Mirë, se u e bo në eftyrën seriose, bo. Se bo edhe onë me majtë vijen. E para, që kur dështojnë tekstet, kërkosh mësë me mësha mu. Okej. Okay. Po thojnë gjëna Zanfina që i kishë po dikosh me ato tekste, i kom pas da jam në gjevate dhe që se. Po, edhe të kolegve i pa të shkru. Po bëj shako. Ka qenë dëshire jam ja shumë e madhe, mos me imponua jam në tem në album tonin. Po. Mos me ndiku kur qysh, po gjo që ka qenë gabim i madhe dhe halo e konsideroj gabim, se nuk e kom shfrytzu ato që e kemi kriju une, mami, ti dhe Ema, edhe për ty. Po, ti e din që kemi pas regullat në shpe. Se cili me kriju për veti, ama krejt bashk punojmë. Edhe kemi punuar, po, vërtet, edhe punojmë mende prej se linë djeli deri sa mbyllon që shtojnë edhe marketat. Ka qenë dëshire jamja, kërkun mos me figuru emni, Adelina Ismaili, për mos me mendu njerëzi që je ka kënon krahët emin. Mirë, ti e ke vazhdu, perfekt, kur nuk e lujt me as kur e ke pas ma shtirin jet, as nuk e tentu me unëzir me emën të emin, që sot është edhe si gabim tonin, sot duft, se tash e di që ka në gjendje njerëzit me bu për emën, po
u krytë. Ku ka ki mu pyqtje? Ma vonë, tash për taloranin ty. Oh, falim derit, zanë. Në qëtë emision e tregova, je në organizim të musafirve, ke qenë prej fillimit edhe s'ta haroj pak kur. Pak po. Pak, kogja. Kogja do njerëz me pesh mi ke pru këtu edhe... Qaj sa ku mujtë? Jo, ke mujtë. Një ome ke aqesh, po më nuk më nëzirë se pe dirë. Jo më ka rezervoj për sezonin tjetër. Jo, për ty e bëj, Për ty edhe erdha në emision se unë e ka 2 vjetë që nuk egzista në emision Kosovare i Shqipni cilin se kom refuzur. Ama shiko ke ardhur edhe për Nipin se ka kënduar këngë sonte për ty. Gjithësysh, po është arsyja pse më tërhek për shërbizit. Atëherë të kujtohen emisionet? Më kujtohen që shdo të me vëprua, po, gjatë. Po, ajo po të kujtohen emisionet e mija të para. Po, gjithësysh, absolutisht, pa diskutem, si do mas i pare. I pare? Po, e që aty deshta mu lidh, apo të kujtohet sa bukur kënë i Ramushi? Po, shumë. A, dim se po të pës? Më pëlqen se shumë popullor. Sonte, shumë e vërtit. Sonte, në kuadrë të emisionit ton, e kena best of, pjesë të matë mira, prej musafirit parë, derit fundit, kemi minzerë dhe mi emitu, edhe dojna mi këshyre mi komentu bashkë me ty, këto. Po lidhemi me pjesën e part best ofit edhe po besoj që lidhemi prej pjesës ku kënon Ramushi, shkojmë me best of 8-8 me Adelinën 2020. Vej një mujnë dhe fungit i këna pos një tripe në gjithë. Mashallah. Në falë pa debisë, nuk këna pos nevoj shumë shpenzime. Ma të kompas. Martesa. Oh! Call me, I must have you. Strangest in the night. Na sonde ko rega, nese rasta, unë e zdiqe të shkenta. Dhe dhe loj ma mirë po mi mori dresë se mu po. Runu asoj, se ajo vjen, po vjen si rëfeja kështu. Jo kështë e thot thesar, po përshkoj menja për dhe thesar. Ajo, le. Zdo me thotat. Atë pëlqej? Shumë, është shumë... Përpos... Vetive tjera shumë të mira, më pëlqen që është shumë i afërt, është shumë popullore dhe është shumë pa komplekse. E vërtet. Se po mundona më shpreh më thjesht për të. Ani, ma mirë. Ma mirë, se vetë është tasi. Po, vetë është i tillë. Mos ke menju që dhe me mpështu për pytjeve të jo, më qëvare, kom di për me, kom di që ka për mbret, ishë më stani. Nëse dikujtë s'ko mujtë mi i kje të se ti mi dhe më kështu që jepi. Kur Zanfina Ismaili dhe çka po bën Zanfina Ismaili? Ka kohë që ke pauzu? Faktikisht unë s'kisha më thonë pauz, se krej po menojnë që kom u kthyn. Unë nuk kom u kthyn muzikë. Okay. Është definitive, edhe kom thonë pse. E kom llogarit një ditë, sa vjet jam në stradë, 27 vjet ishin pyetje. Kom menuar që janë 15, 20, 27 ishin kon. Edhe për mua janë kon kogjaka. Mirë, 4 vjeç e gjys ke nis. Sakt. Edhe shumë është tu maqë se unë arsyja do me thonë pse kom vazhdu shkollimin mas shkollës mesme është se kom di që gjithmonë e kom di që s'kom u marrë të njetën me muzikë e para. E dyta, kom e desht një jetë normale. Asështë jetë normale, a? Estrada jo, estrada sështë. Sështë absolutisht asë ofër normali. Se në zora një që mbyt, jem fanë. Jo, jo, heq, pagojle. Me mu bile shire ki. Une e klasifikoj jetën e show biznesit në Kosovë, jetën e Kongës në Kosovë, jo në vendet tjera. A është e gërdishme, a shumë e gërdishme, a pak e gërdishme? E po më nohëna me zbut, pe thëm që është e para. E para, e gërdishme. Po, e para, është... Gjithqysh që i ka pjesët e mira, gjithmon pjesët e mira janë ato kur je para publikut, po pra pa skenën, kur merë me a kalzu dikujna se shumë për më pyzim pse kelon muzikën edhe a këthesh. Tash për me shkurtu në shta biseden e tregoj në i rast pra pa skenave dhe njerës të merron se menojnë që na veç të nkojnë në aknaqë, jo si në aknaqë të nkojnë. Po mirë, po besoj që shumica ata shë edinë se nuk është show biznisi, dishka e fshetë që shka qenë ma herët, nuk o enigmatike, madje nëse edhe analizojmë trolla në familje që nuk e ka një këngëtar ose në show business më rena në Kosovë. Tregom, a ke diplomu në drejtësi? Po, kom diplomu për që ato që është ashtë marët e kom vazhdu ma shkollës mes më menere, kom vazhdu fakultetin, se kom di që nëse pauzajnë e vetë, kam u konë fështirë mu rikëthin rjedha,
për ndryshe parzit të mvete ku je që ka po bënë, në përgjigjes ka gja mirë të i ka, po s'di pëse se jetove. Piki përgjigjes me motër në madhe, jo, po t'ka zhej drejt që tjetër kujna si a kësha thonë, këtë që mos me më këthy në pytjen e parë, po ku jam me qka po bëj për momentin, në ne i ka ma pak se, nështa ma pak se një vetë që njëm shumë e angazhume, kar dita cilën e kom prit, 2020 për shumë njerëz okon shumë vete mrapsht, për mu nuk okon, okon e kontrta e vitet mrapsht, jam e angazhume për momentin në dy profesione, pos, me qef s'kisha kalzu cilat ne i se te edhem, po publike s'kisha pas qef me bo se a thash që më trejk për muzikës, unë e se konsideroj mu vetën shobes. Po ke qeni natyrë, ma ndryshe, ma serioze, gjithmonë. Pak e majtë tërhekon. Gjithmonë ke folë për diplomë, për punë, serioze. Sa është, edhe majtë tërhekon që atë jam konë. Neve, defatorve, na ke lonë që atje animër, na knasë. Jo, ta ma mpuna, po ta shekom një farë orare njëtë, e di fillimin e mujtë, e di fundin e mujtë, e di që ka kom e bo nesër, e di që ka kom e bo mas nesër, dhe jem shumë e knashtë, veç. Vesh le të vazhdojnë qështë. Nike vjeva, ndrate mija! Hajde. Qka ka diqka që e kem shef për meje, e kur se më ke kalzu? Duhet me pas diqka. Oh my god. Lete, oh my god. Lus ekipin e gjirimit. Lute sa dush. Ekipa e gjirimit, lut i lojnë kamerat. Lut vinë mja marë gota që i dure të baznet tjerat. Ka një arsye pëse unë e punoj me matë mirë në botë me Maximus Tim. Jo. Me Bledi Malushin. Unë e piluti me hordë me matë. Lute sa dush rakatum. Ja, Fëllë, që kemë shef diqka pi me e? Këto se dena së kështu privatisht. Bile bashkë e mësë para dë dite i kalzoa, thash kur ti kalzoj, thash se kur se kalzoj. Po të veti se e di që i ngushtohë është para njerëzve. Gjipin e partë zi që e këna pas, unë e sa patanis me vëzit edhe e më konë me një shoqen kërë. Prit, se te ka fundi përfshi është dhe. Ko për mu, ko për mu, a jo me përfshine, ha? Prit, edhe kemi një rrë. A kamë në i belaku si më përfshime. E të e marë parasysh që e rejnë vëzitje u të të shak, një kjerë parasyve ma grithë i derën e kjerët, gjysën e derës barë ma bonë, edhe në qasë që po të aftikë kërë gjënë ponë. Edhe garantë, a i ka pas faj, gjitha i ka faj. Po, unë e së dashtë me hi në rrugë që është në ngushtë, po si dë qoftë, kërë shkova në shpe, lash kjerën që ashtë edhe zë bonë azo. Edhe kërë e po mami, mami e kom vezuese për kjerët, e edhe kërë ka bo, jo tha shdi Adelina e ka pasë. Ta një të patë bërti ty, po ajdin që ka o puna ty së të kujtaj, kje dhe të me të faje. Mirë dita. Allah, kupu. Bama halal. A i kom kalëzu e më sara të dite. Leta bëjnë halal faqet e mija që ma ka dhonë mami një potpuri, shpulla e grushta. E qysh e ke grithë kërën kështë, e qysh i bohët derës kjo, e pëse si e shku me ndreq, e qka një e zezë më ka thonë, ta bofshin halal faqet e mija qërë që më bu pishpulla. E, e përmena po të purin. Po. A din qa ka tre? Jo. Ta ka përgadit krenar Krasniqi, shoku maj madh i teta tetit, ja kem bo gati një skenë këgja fantazi. Mu ma ka përgadit? Një po të puri. Falim derit. Me muzik. Nukëm pas ka vetë cilat kangë, po si dhe qo. Por, nuk është anë një vetët dërërat është. Unë të mundu mu përzi edhe në kanga, përshë? Po, jo po përzi jo. Ok. Sot kënën krenari, po shpresoj i nëzonja dhe të sekundat e diskutojnë punën e derës. Jo, se Blerdi jo të gjiru, s'monët. Gjiro Blerdi jo dhe një realiti e lezeqme. Nuk po thot katë. Del një realiti e lezeqme këto ring, daga, shkel, ma, buksa, di. Kisko dërë, tjedin që kur s'ma ka një përsen e materiale dhe vazhdojnë mësme mani. Jo, i kësa turski ku shkon e kemi blindu trapa. Por rëtullohër. E ta një fshatë të mirën ma zonin të në matë bukurin në botë, edhe me djemë, vështi që është din me kalë, shtina në 2021-ën, me spodias që shmi thonë heavenly voice, i thonë në anglesht, zë që vjen nga qëli. Qëta është vina në akcena, heqë më stanin? Kat! Blerë, nali kamerat? Po, mojnë, okej. A jemër e normal.
780 euro mu patë buë më rëqaj diru ku... Motre! Motre, motre o kun, i ko anë nga, i ko për 10 vjet. Që për 10 vjet 780 euro mu patë buë dira pa e grithu në ish! Puh, zot i ftyrën të marrë. Po ti e ke grithu? Li! Po ty t'ka mërë! Os po m'interesan! Kom të arushës Li! Prej shtëpis, kur jam dal, e në burg jam ra. Prej shtëpis, kur jam dal, e në burg jam ra. I kur zjen me më pas, me më shikju, i Jo kam mësu, e hajde Kur zjehme më pas, me më shikju I mjeri keq, jo kam mësu
si e bdada si tezi. Hej, hej, ti e bdada si tezi. Kuşma din ha, lise kam.
ndosha e zgjen ma. Kush më din halin që kam, i kën mosha e zgjen ma. Kush është ai që bën dërma, i kën mosha e zjen ma. Kush është ai që bën dërma, kush është ai që bën dërma, Muslim Lela në Tiran. Kush është ai që bën dërma, Muslim Lela në Tiran. Thank you.
kam edhe do pyetje për ty, po Apeta? Nuk bëj nervozim harët, jo më stanin. Është vit i ri, tama, puna me të bëj nervozim, më stanin. O, ku, ku për mu, wait. Help, ja. Help. Jo, ja, shtash, janë gam. Hmm. Spjegoja publikut rastet kur unë e ty të bëj me nerva. Ti mu më bën, kur më bën, oh, ha. Në cëllat raste? Ajo ndohë 13 herë në ditë. E para, në mëngjes, kur takohemi, që për ty është mas orës 12, kam dhuar orja. Atëherë po më bën me nerva, oh. Se unë e jo me aksionit, unë e qohën aty nga prej gjume. Ti, vali, qohën e para pushkatim. Mm. E të dyve ju kisha pështetë për mure, edhe ju kisha hek. E dyta, a di kur më bën nervaz? Hajde. Kur më bërtet në shopping. Mësë e bleqte, mësë e bleqte, mësë hergjë, mësë rujt përit me mi. Përit jënë për mi hargju, përit jënë për me jënë minus të njëtën. Unë jëmë minus të njëtën edhe u knaqa. Kosova unë minus, jo ekstremi e kursimtare, Kosova unë minus, se s'pa jënë në minus gëzuar. Do të me menu për ditë zezë. Na, fmit e viteve të nëdheta, gjdo ditë e kemi ditë zezë, kështu që i kon këthyn të bardha, del ku del. Ajo më adaptu mëre. E, që to dy raste janë, kërë më banë me nerva. Tjetër? Kur gjë tjetër? Jo, vala. As kërë ngri i kryta? Ajo s'diskutohet. Normal. Atere... Box kresa. Vish të kisha shkel. Kisha shkel me bagert, kisha shkel. Oh. Ani qështë jam me holë, ase e shtë atë se më këshin me pytja e arqme. Kalo ka? Po, po, pre të fillem jena. Qka kena unë e uliksit përbashkët, për posë do sanë në pomje që i kena të përbashkët? Kreqëto që i përmena me herë. Kreqëto që i përmena me herë, të edhe uliksit po, keni durime. Një, qohen e me hunë që ka që prej gjumit. Falim derit. Dë, 3 vjeç e gjysë është, veç ma ko prac nuk ko, si t'hi përdere mami ku pali, mami ku paret. Po jeta, jeta. Edhe është jarë zakonisht kokë fort, do me thonë, po, që to tri po, gjana edhe... Kryte ngrit, po. Kryte ngrit edhe... Ka po asku me edhe për ngjani me pamje, edhe po. Mm. Na që jena në horoskop me brina o problemu shtymin edhe. Unë s'po du më shtyj me kërkojnë, ju po shtyj me mua. E hajde tash të kthej na pak në diçka që ka, besoj që i publiku e din se talent jetë o po gjë, për që ka o talent jetë maj pa do beshëm që e ki, që s'ten fort në dhe, po e ki. Që unë e dit e amin, po marrën vjene me kalzu. Ju, hajtë kalzu ma te para. Jo, hajtë. Hajtë, hajtë. Hajtë. Hajtë se e ma e vogër, hajtë se s'ki qore, hajtë se gjuj me gotë, hajtë se gjuj me qizme. Po, unë e kom, memorien e kom me qka, ma shumë me qka shë se qka një, tash. Okay. I majnë men, nëse e kom dikon të njofshëm, ose është i rrethit tam tabelat e kjerreve, ja u di për menshë. Unë e kësha pas qef me pas, që të pas e kom. E që e di që ti të kjerri tënë, sigur si din, unë e në gjumë i di. As i di numrin të amë telefonit, as të ondin, as të valjit, as të kërkohet. I di të bondrave, numrat e kjerreve, nipave t'yne, shoqis të amë, tash edhe të kolegve. Jo kolegve të sotës. Po, definitivisht sa në zbyn kjo talen, zahaj, absolutisht. Gjuje qatje, gjuje qatje. Jo, mirë për komunikacion hen ka pak. Po, e vërtesht. Hajde tash të tonin. E kom një veti, një shprehi që... Përveç që i bën krejt nervoz, më bën edhe mu, tash s'po di o talent. Ka njerë që më kanë thonë që o talent, krejt që ka kom me shkru. A është me dalë mi bo punt, me i kry punt në për qytet shemë, po, unë e shkru, ka me shku qëto, ka me shku qëto. A është tekst, a është skenar, a është ide, unë e gjithë qysh duhet me shkru. Haj që i mundoj tjerë të i bëj nervoz, që ka heka bën mund që a përshkruun. Po edhe vetën e bëj nervoz, po e kom, tash s'po di një shoqe që në Francë më ka pasonë, tha talent është kë? E, është. Thash... Se unë si shkruje i harroj gjysën. Shkaj në market me ble ushqime dhe... Absolutisht i pa dobishe, mu nuk më duhet. Kthej na me domestosë, po, kështë që të një dhe po. Mu kur gjo nuk më duhet. Zan! 28 në Andorin, e kom pas festu qëto, se jemi të njëti në objektve që kemi ndru pak venin për vitin e ri. Me
me njonën prej femnave me të vërtit ma të veçon të anje që i kom taku edhe nuk e të proj kure thom që shtë ti e din kure bëj për mirësjeli e kure me ndoj për një me Saranda Bugujevci në kom taku gjatë 2020 i kom thonë edhe në emision tje sani ma i bukur që më ka ndodhë 2020 e kisha qenë shumë e poshtën këtë natë viti 3 mos me kujtu edhe pjesët ma të bukurat Sarandës edhe të tjerve që i shkojnë në bestofin e dytë po shkojnë të shohim javlen me pa qëta. Mi auru të gjithë shqiptarve ku do që janë fesën e 28 nëntorit. E kujtoj unë atë dati me lote dashuri. Tira, tira, me ushtor. Në telefon dhe thash të lutëm nga do të mi u këtu i traditave djetra. Tash për gjdo nat pira ki edhe ven gjithë kanë që e helmon, po mu po më ngushton. Ata nuk e meritojnë as urrejtjen tanë. Ashtu dhe ne katolikët i kemi trajtu të besimit musliman. Hajre di në pasha, po në bjen orati, i kësë vëllëku janë, këto malet e di, i hibrasë. E bukur kea? Shumë, Saranda shumë femën e fort. Edhe Saranda po edhe këta kjertë kënë për një me. Gjithë qysh për që ato është bestofi. Pjesë matë mira mja unë zera dhe diko në humor, diko një fjali që o përfolë shumë, ku për në ma mirë. Zanë, si e kam lenë me t'i bo pytjet? Jo, po t'lone, po t'i s'pi bënë. S'po më lenë se në stop, i e kam vetë diqka. Qysh është e mundën që e ende beqore? A mujtë? Ja, s'po të qarë se kisha plas. Jo, që të kime najtë më përgjitë, më se leni mund zirë. Harro. Tre që dhungët. A tre që i patë hungët dolla, Kris. Jo, që pëtë kalëzaj si më smeku në intervistë. Një kohë kom menu që unë e po zgjellëshëm. Ta njerë dhamë për fundin që është 50-50. Unë edhe po zgjellëshëm, po nështë adhe... Po ki që ka me zgjellë, po ta shqere, po ta përfundoj me një fjalli. Êshtë logike që femna tjenë të interesu me në moshkuj, moshkuj të në femna. Unë s'pëllupi femën, unë pëllupi moshkull, se kejtë moshkuj të femna, jo në bokshtu që pa më njën gash. Jo, s'jom bukrej. Ja, shumica. Jo, s'jom bukrej. Atëherë, derin kismet. Derin kismet, se qëre, punën e këm, jam shumë me panvarën, për 17 vjetë që jam shumë me panvarën. E, që to problemi? E, për shto atër. Nëse të me gjithë një mashkull shqiptar të mirë, ti zgudzen me kone panvarën, dush me kone shumë me panvarën për ti për me doshta, unë e që shto me ndoj. Unë e që shto me ndoj. Me prit me mi kry punë t'i kosha, ja, dhe t'i kry. A jo, ndryshe, unë e kom një përshtypje që në momentin që po je e panvarën. Edhe monet, po. E panvarën i krymë punë, vetës janë i nevojën, edhe tani a i njëhet i padobeshëm? Spot po, spot di ashtë që kjo problemi. Atëherë që kjo? Ashtë kjo arsë vjabë se e beqare? Paka shumë po. Po më thash, një kohë kome në që po edhe po zgjedi shumë, po edhe unë e i kom, të sa në unë e kurse se më përgjendi kurse në i gjoj një milion. Mos tani nuk je vetë mja. Tmjeta. Nuk je vetë mja. Jo kështu, jo ashtu, jo. Kom shoqni temën që... Ama unë jem rahat, s'pë du të i rankon të shnosh. Po që atë jo problemi, kur po je rahat e po je single, o shumë problem se penin vetën mire në shëshnin tonë. E vërtet. Para gjikoh është me konë single, pëse mu kur farë pështypje së më kishë bo, po menoj bash isha knash. Në varët qysh për kujtë. E zonë edhe kom qef me konë, po do të me konë ma primitiv për mu para gjikoh pëse po rrën vetë. Menim jam. Menim jam. Po, jo e keqa që jom ka pajtoh në atash me ty, se është fështirë. Po jo, që ashtu pibjen. Është syrë me qenë ajo që donë në një rreth para gjykus. Se ka njerë si ndesin. Se ti e ma e butë se one edhe ti gjithmonë ke dashtë ma pak probleme njëtë. Une jo që kom dashtë probleme, po kure kom pas, a shumë po para gjykona, atëre po i kom thonë hajde një probleme. Po, lepaka. Po qërë sa interesant tash mos kam, se zvijin, veç kanë qef me leh prej largësis. Këto e kitë absolute. Po hajtë se kalëm pak kome me me. Gjithë kam e pas lehe, mas... Ka litë mirë që atëm. Ama shiqo, du është ta ke shkopin me vete për leje. Dong. Zanë, po këthej na fmini, une ema të
kemi adhuru si sugari që të kemi. Po menoj të adhurojmë hala, po jo në atë formë gjybi gjybi jo, që të kemi qme. Sheni që shenë e konë. As më slip, nuk jam e mamam rëngatja. Sikur atëherë. Jo gjë, dishysh, gjë gjonë atë gjë. Po mërë që menjë në rëngatë. Po ta se po du mu me shfry do dëfë. Ka ndodhë që kemi leju edhe me... Asë një ndërmendë se ki. Ka ndodhë që kemi leju edhe me na... Dëngrë, ka dëngë, po të puru. Me na po të puru. Po e majnë manja u pa ta nuk flok njëre. Që një herë. Ok, dhe fa. Gjusën e kresë më rekom qëllë. A ljofi me. Edhe? A ka në i rast kur ty, tu ka dokë që jemi të pa drejta me ty? Mami gjithë ju ka dokë që jemi të pa drejta me ty, ty po të vesë. Që... Sa herë juve ju ka kushtu mami vëmendje për foli për thminije, apo stafat, kam gjelozu. Kuku pëll mu. Po, valojmë. Bebe vëbë. Edhe bëjsh agjeste për mera onë në sy, po. Te mami, se për juve si shfarë që manike, ishtë që vëtë kalëzaj, po. Edhe imës... Ajës është që se di, po hajtë. Emës njere, ja pata... Se u merke mami me to, ne e thersha, mami se më veke se mami u merke me to, se i emës diçka shtu i kish dalje, dhe unë jem shku tani akëm me thuja pa ta grithë, si të buzën e pa ta qelë gjak zdi, atë kujtote edhe ti e konë. Po, po, kujtohë që tash. Po, edhe tani një 5 minuta, shumë jem tut, mos po më kërsosin jo. Shumë plaka, po jo, tani kur u rrita, jem konë shumë e hotë. Po hala e ho, qërë mu jo, jo, duqi i lumë atëherë jëmë konë si skelet, bjële gjekë, përni me. Edhe mu zgatën ekstremitetet ma shumë këtë ras durt, edhe jëmë thëjshet majmën. Po, po, ti edhe e ma, majmën më keni thonë. Po, po, zana, ke pa majmën ati kanë durt të po, intokë, shashtu i ke pas. Edhe në alqet o zatë qërë durt, jam rinë gojtë, o zatë. Po, okej, okay, edhe tani tu rritë. A, po më edhe jo nese për më shepi me, se onë ma e vogla. Normal, kemi një në adolescencë. Po, në vona shpirë një mamit, edhe shpirë në isha për ju me. O, zotë në ka plasë shpirë në të mamit, për gjithë shka të imaginu situata që me të vërtetë si bëjshim. Okej, okay, s'kam imaginu, veç ka keni bo dela. Jo, kom qi dela. S'ke imaginu, ka fjo Adelina pi balkonin, një herë 5 vjet i ke pas. A, jo, që kështë pun kujtohet, nështë ta tepi a fluturu. Jo, veç i këmë kalzu kur delëshit e u këthejshit ma vonë, u këthejshit ma vonë e këshena këthy ma herët unë i kalzesha mamit nesrët e, do me thonë që theo këmë qitë zezat, po kër e shisha që po bëtë situata ma rëzik shusha. Ta shparamenon një se ti e merë diplomën e fakultetit. Po, unë e marë, e marë. E po, apo planifikon me magistru? Për momentin jo, ka pas pak insistim prej... disa familjarëve, që i përbjen shumë pak familjarë, me një nuk omë dëshë. Që përbjen garant një familjarë. Me një nuk omë dëshë, si do mos kur mu ka bu përpozimi, thanë Tiran, fështysh. Fështysh? Qysh, Tiran? Thash, Tiran? Thash, me tëngë të fakultetin... Jo, as po dënë. Absolutisht, një herë jo, për momentin, asë më planë se kom, për nëse u si djetë në shtaj ndrej menën, po problem. Problem se jem shumë rahat, qështu që shem pëse me ndryshu diqka. Po. Edhe nëse vazhdoj, dhe me thonë, magistratur, edhe tani praktika dhe që shkon vendite... Momentin që e ki diplomen e fakultetit, mu nuk e mdo këtë që lunë në i rol ekstremisht transishëm magistratura. Po e di që jo përmendë, në familje e shfrytëzova rastin me dvete, di që e ka përmendë dikush, s'pon kujtoj të moment atja dikush tjetër. Po në rast se kisha desht, unë e du të me vazhdu magistraturën, është tani shkon praktika, nuk e di mi renditja që është shkollimet, vazhdimet shkollimet, unë e muj tani më bo prokuror, unë si jam e interesume. As prokurore tani dosh me vazhdo dhe përgjyqtarën e nuk e kisha pa vetën kur njetë me pas atë kapacitet unë me gjyku dikën. Po. Kur njetë. Nëjse, zanë, përveç krejq ka po ndodhë sonte, përveç surprizës me Uliksin, asi unë e takon bua dhe një surprizë sonte. Hajde. Me vitet kom përcjell cilat kong tonat Shqipe popullore i ke nguma me qefe, ma me sone saksisht e di kur ty të pëlqen diçka, edhe pse ti kujton që unë zdi. Kom vendos me ti knu sonë dhe me krenarin. A po? Po. A ma veç ty. Po menoj krejtve mi au knu. Pra. Jo, krejtve po mendoj. Edhe pula me një tavolin për ma në rëtë bolle po ngoj, me një puro ngoj. A ma me më përshëndet mikrofon, bosi. Po, normal. Bos, potpuria shkon vetëm për ty. Ajde, gëzuar. Gëzuar, vitri. Gëzuar.
Shqiptane, zapëton Shkodrën o Elbasane. Zapëton Shkodrën o Elbasane. Shkel Vasile mori që poqane. Shkel Vasile mori që poqane. Shkeva sile që poqane. Se na e kemi o kalane. Se na e kemi o kalane. Shka ka Pasha po luftone, Ali Pasha po luftone. Qka kalaja kon kamrena, Ali Pasha no me shtat zemra. Ali Pasha no me shtat zemra. Shka kalaja që po drivet, Ali Pasha i gjallos po livet. Ali Pasha i gjallos po livet. Ja me na
moj nane, gjysa knojne.
Gëzuar. Gëzuar. Ku djerst mi qitë më dollën? Ja ka vlejtë. Ja ka vlejtë, se shumë e mirë. Po, për dhe? Jo më klaqë, e një ba vetën që shumë, që shë planifikova. E pashke, të me puro e ke bo. A mja u ndreq bynën? Bynën, a e ke po, ndreq? Me y, jo, me tëmde? Po, a na ndreqe me tëm? Po, po, une. Po, se shtresi në ka mytë. Ta zbëjshin kërgjë. Shtresi bynë. Shtresi, po, në byrove dhe i barzit, kesh me do biznise. E kom një pytje. A ki pytje, a pet, a pet pytje, pytje. Veq edhe katri kom. Nga, cilat janë do fjali që tinglojnë si komplimente, po në fakt janë ofendime? Për mu, po thua? Pa ti që shë kishe perceptu që kishe një, ka marrë dikosh me dhonë komplimente, ja ka huqë kompleta. Nejse qëre, na tash si ftyra publike, na ka ra. Dishka po, e tirë. Mu po, përvejet është... në aeroporta më ka ra 800 herë, me më thonë Desht... gjinja... Ma e mirë jenë televizore, komenu që je gote, po. Edhe kështë të ftyrën, nëjëherë. Dhe me ku, me e fëtë vishtini. Qka mund të, qka është e mendume si kompliment, e vjen si ofendim, ka shumë, mëre, zani, po që bashkurëm duhen, nuk më kujtohen, kisha me thonë, kërëm thonë, ti mërë për dishe me kënu. Se 35 vjetë mi ka mush, jenë mush, po mendoj koncertet salat vetë. A kjo e para? Po i kështi me zarë marë. Po. E dyta, kur se kisha mendu që je njeri normal, por i shkon me zarë. Nuk jam fort normal, po që ku me dit ju dok nga ka i her normal. Edhe, ajo e famshmja diku i do kështë e hol, diku i do kështë e shnosh. Për njerës kur nuk jetë aman, për të kësësh. Po, nëse s'ki besht të nxjesin, nëse ki po takë pusin. Tinglon palidhje. Tash, a po të pëlqenjë pytjet që ti kom bo? Po, po më pëlqenjë janë interesante për publikun, a unë e ti merën vesh kur të nalën që to kam e. Jo me se kom punën shpeo, nësi që të kryet, që të me shtikla më shpeo më të shku. Do të zë, tornado, do të zë, e do të paloj fare, vjen atje ti vjen, pa e shesh të gjenë. Nga, cëllë o gjesti maj që detëshëm që e ka bonoj fans për ty. Të mirë i di, jo të mirë i di, që detëshëm në një që së të kara me përmenë, që të kam e të mkry. E kom një rast, kjo është masi që i kom shku në Zvicër, një djallë, ka firë, ka shkru, ka ashtu dhe me thonë panal, ekstremisht shumë edhe ka kërstu në stop me vetvrasje nëse nuk ta kohët me mu. Shumë i ri. 13-14, nuk ka pas, noshta ka mujtë me kohën 15, a që duke në foto. E nuk e kuptojsh saksisht qka po dënë. Mu taku, me bo vetvrasje për një takim nuk mu ka duk normal. E, përveç jo konë shumë e që ditëshme, weird, do me thonë, po, ase të mërshme, ase e bukur. Esakt. O konë shumë e mundimshme se nuk mu ishim kur qysh me kuftu prej kahit po shkrun edhe po thret, se non stop ka pas në drim telefona dhe ase nejse, unë e hina në tripa që janë shërbimet e huaja sekrete, po jo. Ajo, deri sa në thek se kom kuptu i cili trajon është, e kemi thiru në edhe vali një kanktar, një kolik temin, pak man mosh, e kemi pyt, a i njeqë të familje, a i njeqë të familje, ase në që trajon, në që region të Kosovës, e tje, deri sa përfundimisht e kemi gjithë. Edhe e kemi kuptu që nuk është i bu hajgare, kjo ka qenë e keqe, shumë e keqe, eksperiencë e keqe, që ajë me të vërtet kishë planifiku vetvrasje. Po, kurse kemi kuptu që ka saksisht ka dasht ajë, po i thamë fmi, se për mund ka qenë, po menoj shumë fmi, mashkull, po ka pas edhe vajza që, një vajza që më ka, një moment ka arë me burka para me edhe jë më befasu, shumë jam befasu se s'ka qenë vajze fes, po mënoj s'ka qenë religioze, qashtë? Ka thonë, thonë, jam bulu për ty. Unë e kush jush dhe zesha me vetë, se për mu, se s'disha që kam delë dhe lash kejt atë punë, që kam e i thonë, thash mirë ke bo edhe kaqë. Edhe kjo konë e që ditëshme, jo, as e shëmtume, as e bukur, e që ditëshme për mu, po mënoj pse për mu, po s'kon gudzu me pytë. E tash mas e për mene religionin, pse po atë e kryqë në emision? E kom dit. E ke dit, e ke dit. E kom dit. Për mirë njohje, zani, për falenderim. Ty anis prej Gjergj Fishtës,
e Skënderbeut, e Pjetër Bogdanit, deri te Non Tereza e te Anton Qeta. Për shambull, unë hala nuk e kuptoj që Anton Qeta nuk e ka një. S'pa ku ka një përmendore në gjdo qytet se pak e dim që ka bua njeri për qëtë ven. E tjera po, primare, është senet ma të bukra njetë mi ka dhonë Zvicra. Shtetet perëndimore, mu, për tjertë nuk e di. Konsideroj që edhe qëti veni tonë, ndërsenet ma të bukra ka dhonë perëndimi, edhe muj me thonë që shtetet kryesore që kam bo që 60 vite, po do mu bo një shekull, për që të venë, jënë shtetet të krishtera. Zvicra ka kryqin edhe në flamur, na muj me folë gjithë ditën edhe me shqit kopala, unë kom jetu 8 vjetë atje. Ata janë njerëz religjios, pavarësisht që janë shumë të kulturum për me shprej në publik ato, se kanë religionin për veti. Po, ne kemi këtë fe brenda popullit tonë, qka po i bëj ka një simbol rrëth qafës ta me dikuj, që të s'ko me kuptu kur, por nuk po duas me kuptu. Do t'je din që në edukate kena me mamin, pi mamit mirë njojen edhe falenderimin, po, da gjithë kuj që po, njëherë njëtë një të mirë ta ka bo. Shumë shpesh jom kesh kuptu, edhe jom o kesh përdor falenderimi jam, po në momentin që mdo dhe ajo në i këputi qdo kontakt me ata njerës. Bile para do ditë jom ke kritiku, më ke thonë, pse jo se shumë e mirë ose shumë e keqë, se s'di ndryshe dhe s'du ndryshe. E ta shtregëm, apo dhe me vazhdu sezonin arshëm me të misionit me politika, në jo? O e dita që s'ka me mujtë mi i kështë saj. Jo, kalësan. Qelo. Shka pe thuti. Unë e kësha thonë mi përzi. Nuk besoj që do të vazhdoj me politikan, po do tjetë sezoni tjetër, do tjetë komplet ndryshe. Edhe këtë plan e kom pas, prej se kom fillu me mendu me bo një emision të amin. Kom pas në plan gjdo emision, gjdo epizod me ndru komplet konceptin, po nuk po arri përshka ke elementit kohë, po, me bo organizimet të ndryshme, edhe pse ti e din që kisha mujt me bo, po është... Ti munësh, ti nëse do në munësh, po është jo, problem menaxhimi i kohës. Po, e dyta po më duket e pa nevojshme, se nuk besoj që vazhdoj me politikan, do të komu koncentru në show ma shumë, në botën e spektaklit, në botën e muzikës, kurse se jo mu gjujt me akullore, me ato nuk vinë konsiderim të one. Ne jo, ne jo, se është nivelli ollë të ndu këtë mu, show mu nëshme bua dhe ndryshe, po mos të harrojmë, mos të harrojmë ku shë babushi i skandalit që to kështë që sezonin ashe wait and see. S'po thom skandal, po gëzuar. Ko gjë do sene, seksi, 2021 gëzuar. Nuk jam një që harroj, zanë, jem ka shkoj me best offin e tret, po besoj që kjo ka me të pëlqy mas shumëti, se... A, me nëzis po presi, po. Për mu, personalisht, është pjesa ma interesante e komplet sezonit të tetatet me Adelinën. Një gollë dësh. Në trener ka XXL. Edhe me papuqa ata shpis. Në matu 28 vjeq. Ose ma mirë me thonë 15. Këtë du mi vënu vijqe afrona, ja e ki pëvesh me qësë këtë nëjë. Këtë pjesën për mërëna une, për jashtë ajë. Dere sa kam kuptu që sërë, sa e nëllë e shtrengon ma shumë pëlset. Edhe ata për mu janë si... Diesel. Në kuqë që qëtash me fillim të emisionit. Katastrofë. E të se gudzo, ta se gudzoj me kënu. Unë e vale e kena gjithin problem, se gudzoj me kënu. E, ta shë jëmë pytjet e mija për ty. E di që të pëlqej se të pashtu kesh. Cili është momenti ma i shtirë për ty si kanktare? Të leokon. Cili ka qenë po dhe? O, është hala besa i shtirë. Dështë ta kure kujta më botë i shtirë. Jo, po të kalzoj... Prej si jëmë shkop, prej showbizit, jëmë fizikisht të konë letë. Psi që kështë të konë, nuk o konë rrugë e ditë. Pse? Po, si do qoftë, se... Rutina e mësu? Rutina orari ato jënë në regullë ato, nuk të vynë shumë kohë më ndrejqë, po... Besoj që ka shumë pak njerës që kanë hek dorë për muzikës, se si jënë këthimo. Se shumë i ca thojnë, jëmë tërhek për këthejnë. Po. Për mu bo ma interesant para publikët. Tash, ka pas pjesë trona,
sidomos mos të flas videoklipet kur i kena zhiru minus 3-4-5-6 gradë, bla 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 bla, po koncertet jashtë a Kosovës gjithmonë një nkon pjesa ma erone, tash su mojnë me thonë veç që kjo kom, po një nkon disa pjesë momentit vështira. Në koncerti 2015 në Gjermani, për shambull, që okon, një okon me mamin, në okon e disa kanktar, për momenti që këna shkel në Gjermani, këna pas qatë shumë pengesa, kurtha, sabotaj, për me ikë në fund organizatori vranjes. Ta nesër vinë 6 mëngjesit, ju marë, nuk ardhme në marë, jena detyru me shku në aeroport, kërë jena shku në aeroport, biletat kanë qenë pa pagu, me dje që na se më rëmas një centë për koncert, të me rritë dë njës, biletat pa pagu. A ke gjetë këtë njeri në i harë? Nuk jo marë mu me ta. Se? Se më ka sjellë shumë momente. Dejnë vërë e kësha një. A din që është? I bi kemi kushtu haloko. S'po du me mi s'dojsha mi kushtu moko. Kohën e botës ja kisha kushtu, desa të shonë ortopedi. Nuk më dhe më ke... Jo, jo, shumë e sinqert. Unë kesh ma e reja atë në grupë. Këtu dalojmë, unë e ti. Shumë dalojmë. Unë e ti edhe ema, se ti ema e një të njëta. Ju falni, unë nuk... S'po di, s'mu ka do kë logike me falë djersën edhe gjakun tem. Po tash, a din që mu marrë halo me ta... Nuk po dhem ke veti, absolutisht nuk dhem ke mami. Po, e vërtet. Kanktari tjetër që okon me neve, ka qenë një kanktari tjetër, ata këtë kishin ma shumë vjetësone dhe nuk është letë mi përbalu që asaj lodhje pa gjumë me shumë diskotekë. Jo, vesh, kjo vesh ka, kjo vesh të regon që e njeri shumë ma i mirë zone, po nej, se këto jo, vesh unë e di. Jo, s'kisha me thonë, është problem u bazu vesh një sen kush e njeri ma i mirë, ja. Jo, është hakmarri, është element shumë. Mund pëlqen hakmarri. Unë e s'jam, po mënoj nuk e kom komplet jetën e bazume në hakmarri. Jo, po e jirë në shtë hakmarri. Po, një njeri që asilojmë duke të pa logikshme mos me gjithë dhe në shpi. A s'ki fajtë. Po se e kësha gjithë? E ka lip, në shtamë. Shqiptar, është hanë bukë, kështë e rejko e gjojna. Një shlajfit gumatën tina. Ajde në që është punë harrume. Okej. Okay. Whatever. Okej, okay. Okay. Gzuar për shëtë veti. E, kur jemi të cilën vetit karakterit e ki tash, kur je femën e formume, edhe femën që me të vërtet në apoteozën e jetës, në pjesën ma të bukur, kur ke arrit krej që ka ke dasht, e nështë ta kishe pas qeft e kishe pas ma herët? Vendosë shmërin, që atërë se kom pas. Tash, pe këthej pak ma ka jeta private, se normalisht që jeta, që shjen jetë private, ajo afekton edhe vendimet cilat i merë për në profesionin cilë një. Jem konë ekstremisht shumë e pa vendost, më kanë vy në shta muj me vendost për diçka. Poj, është normal, kur je i ri? Në shta shumë konë, s'pëdi. Zdi, nuk e di. Zdi, s'pëdi që kafit mi alion fojnë. Edhe kom pas munges durimit. Halo, kom munges durimit? A, këta kena genetike, na. Jo, ta tash e kom pun pak ma mirë me durim se që i kom pas. Apo? Një dozë, jo shumë problem. Une kom halo shumë problem, kështë që i po thomë oso genetike. Edhe monët, s'po di, na motra i kena, normalisht që i kena të përbashkë. Jo, prej mami, tjetër ka. Mami ka qenë shumë e durushme. Shumë e durushme, o konë qashtë. E ka prit momentin. Qka i ke thonë e mës, diqka për herë të fundit? Ta, parësit, i thash... Qka i the? A në këshyre mu Adelina, thash të gjru? A, tha jo, që sa erë dhe. Shoke, thash se, më interesaj ke thash qysh për delë qirimi. A, thë, edhe boni qështë, a, A, e kena, po. E kena lodhë, po. Edhe jemen e kena lodhë, edhe... jema po të kërkoj shumë folje. Edhe që ka shke, dhe me thoni, i mora përgjigja e parë ke jo, përgjigja e dytë ke, Sko faj. Po, garantë, me nëzit, ka pas shef me më qunë në qatë kongën, që kom e kënu ma vonë. Trego me, që ka po planifikon për vitin 2021? I kom do plane. I ki? I kom... Hajzë bulan në najnjë. Kanë të bëj me, jënë pak ma personale, para. Okay. Kur gjithë shka ka të bëj me profesja nuk ka me ndryshu. Okay. Zdo me halo, ndryshu aty, halo. Jo, ka me vazhdu në që të tempo që shumë qatë. Magistratur bre se ta kom godit diplomen një ashtë një një 5.000 euro dha veç bjerë më. Me më të jamë, problem. Hajtë që s'ka dërë zafin. Po, ishë mojli. Ama, po, zdi po planifikoj me kun, halo ma e durushme. Me vazhdu me që tempo të punës farem shtash,
Na, no, mos është shumë se je. Shumë është, po dy ka një herë tri vene të punës mos sot tepër. Ja, din që është po du me sfidu vetën deri kur po qëndroj. Tani kur unë jam deri vonë, jemi kon me gjys vene të punës, kem ka desin bëc. Din që është po kshyri deri kur po qëndroj. Çto çike po më intereson? Sa më më qëndroj. Është rrezikshme se e kom provu. Ja, lodhësh. E marr në infuzion. Pushajni javë dhe vazhdaftë. Çike po më intereson? Po du me kshyr deri ku më shku. Kaj që ka moj me tonë është, moj me të rupi zamrës, si motre jotja e madhe, si kolege jotja, edhe si dikush që e ki fanse prej ditës parë, jo pse je motra e me, po pse për një me, e ke meritu gjithë sekande ke pas, gjithë shka që ke dhonë, për kulturën tonë është ma shumë se mirë, veç muj me thonë të prifte e mbara e mira, deri ku ta donë zamra jote. Faleminderit. Njëjtë motra, njëjtë. Gzuar tezja u një ligës. Gzuar 2021. Gzuar 2021. Tash, me të vërtet, se jeni mësu gjithone, mja u bojuve një befasi, që kjo që ta kom përgadit për fund, është për një befasi shumë e madhë, se e di që veç që ta se pret. Po shkojmë du me knu, diçka. Rosse.
A në zemër s'ko problem, veç vazhdo kështu ti. Edhe sa ko duhet un, nervoz me un byll në vëm. Me prit në një lajm për ty me telefon në dor. Pasha zotin keq, diçka s'po funksionan, shtë të dytë not. Koka po më vlan, hapi veshët mir. Dë gjoqka po të them, son të unë e ti. Kemi një problem. Shoki jam dola dhe une me pje dhe me valzu. Ndoshta edhe une knosh na djem të tjerë duke i shiku. S'po manin heq me konje, veç vazhdo me qikare. Por të lute mos më ndal, mu knosh edhe unë si ti. Me shkujtë mashtrojnë, por një dashurojnë. Me shkujtë
Zonja e zotri, nuk e kom ndërmen me nalë qatë atmosferë që e përjetu më deri që tashti. Ishte kjo e tëra që kam përgaditur unë Adelin Ismailin sezonin e partë, 8-8 me Adelinën. Shihemi sezonin tjetër, shihemi, po shpresoj me një emision i cili do të vazhdon të rritet e asesit zvoglohet. I falenderoj të gjithë familjen e madhe të 8-8. Ata që do t'i shihni poshtë për pak minuta sponsor ton, ekipin ton realizus, të gjithë musafirët e mrekullueshëm që i kam pas prej momentit par e deri te Zanfina Ismaili këtu, familjen time, juve fansat e mi dhe ju premtoj që ky ishte vetëm një fillim i lehtë që të jem sa më shumë pra juve gjatë një viti që nuk ishte as pak i lehtë për gjithë njerëzimin. Miq të 8-8, gëzuar 2021, pa pandemi, jasham.